dhe mos vijonte pafund, por ne e respektojmë, edhe kur ajo është qytetare, natyrisht ne kryejmë çdo hapësirë që ajo të kalojë ngado në qytetet tona apo në kryeqytet dhe është bërë tashmë një ritual i kryeqytetit, por kjo nuk mund të rrezikojë ekonominë e vendit dhe kjo gjë, unë më shumë se sa ta them kështu, ato shifra po e thonë në një mënyrë shumë të fortë dhe troç që jemi duke lozur me një si më thënë, rrezik që është shumë i madh për ekonominë e vendit dhe krijohet një precedent shumë i rrezikshëm i cili do shohim në muajin vijim natyrisht se si jemi duke ecur, por kjo nuk është për natyrë mungesash themi infrastrukturore apo problematike tjetër, se nuk mund të kemi dot një rënje të tillë. Nuk është e mundur që të jetë një rënje të tillë përveç se një perceptim që lidhet direkt me situatën politike. Tani unë zgjata pak përgjigjem, më fal, edhe ndoshta e humba fillin e pyetjes suaj se ishte pak më e gjatë si pyetje. Kështu që të vazhdoj me si ka ndikuar koncerti? Po, ai është efekti ekonomik i eventit është i llogaritur nga disa referenca në përgjithësi në gjithë botën, kuptohet konteksti ndryshon, por në gjithë botën ka një sjellje të amatorëve, të apasionuarve, të dashamirësve të këtyre lloj eventeve, të cilët njihen dhe kategorizohen për llojin e shpenzimeve, për masën e shpenzimeve. Ne e pam atë që ishte një publik shumë i bukur. Ata janë, si themi, tifozë të zjarrt të këngëtarit tyre. Megjithëse ky këngëtar mund mos jenë nga gjithë ne, është i njohur nga gjithë bota, është i dyti, i treti sot dhe është një nga turet më të bukura në botë. Dhe për aspektin e vet të atmosferës dhe të themi të asaj ngjarje që ajo krijoi si eksperiencë në Shqipëri është unikale. Në vitin 2026 është turi më i bukur botror. Cilësohet për zhanrin, për atë që ai performon dhe në këtë aspekt ajo sjell si ngjarje njerëz të cilët janë konsumator cilësor, nuk janë konsumator do si do. Dhe nga sondazhet që ne kemi bërë për ditët e qëndrimit, për atë që ata kanë bërë në Shqipëri në ditët e qëndrimit, për biletën, për atë që ata kanë konsumuar aty, për atë që ata kanë lënë në transport, për atë që ata kanë lënë në akomodim, fjetje, qira, platformat tona në ato ditë u bën të gjitha sold out sa i takon hoteleve, shtëpive. Vetë hotelet patën një rritje të çmimeve që është e natyrshme kur ka evente të tilla dhe është e mirë pritur. Ne e dim që po të shkojmë në Venecia në ditën e hapjes bienales, një hotel që kushton 700 euro, do kushtoj 7.000 euro nata. Në Marseille, apo në Cannes, në ditë e festivalit, një hotel që është 350 euro, kushton 4.000 euro. Të gjitha këto janë momente të vendeve ku ekonomia merr një impuls që është ndryshe nga herët e tjera, nuk dëmton komunitetin lokal, përkundrazi. Shqipëria është një vend që distancat janë të shkurtra, ne kemi pasur shumë jo rezident në Tiranë që kanë ardhur dhe nga rajoni dhe nga qytetet e tjera, po në përgjithësi vinë edhe tek kushurinë, vinë edhe tek njerëzit e tyre. Nuk janë këta që dëmtohen nga çmimet që rriten. Çmimet e strukturave komoduese të Tiranës u konsumuan nga spektatorë të huaj kryesisht, të cilët na kanë dhënë një impuls shumë madh ekonomik në ato ditë. Ktu është ushqimi, restorantet, dhuratat, gjithçka që ata konsumojnë deri dhe ne kemi pasur rritje edhe në vizitorët e muzeve, të siteve të institucioneve tona kulturore, e gjithë kjo ka sjell këtë qarkullim. Natyrisht që brenda ka dhe një logjistik, teknik, ka transport, ka punëtor, ka mbi 1.000 vende pune një mujore me minimum 1.000 euro të krijuara, pra sa për një muaj, si për një muaj, sepse është punuar më shumë se 2 muaj në hapësirën në fjalë atje, por ata kanë qenë më shumë në numër, por të kam hequr, kemi zbritur ata që janë punëtorë të huaj, pra impakti llogaritet edhe nga punësimi, edhe pse është i përkohshëm, edhe nga gjithë çfarë është konsumuar me nënkontraktorët tanë, me gjithë bizneset tona, me gjithë transportuesit tanë, etj. etj. Kanë qenë mbi 300 trailera që kanë ardhur për të sjell mallra që duheshin për këtë event dhe ka pasur punëtor, ka pasur natyrisht çdo lloj kategorie, po të paguar besoj shumë mirë, sepse është një gjë që bëhet në një moment shumë të shkurtër kohë dhe kërkon shumë organizim dhe koordinim dhe ka qenë nga ana tjetër një eksperiencë e cila është e paçmuar, që është eksperienca jonë si vend, që ne jemi të aftë tashmë të themi një promotori që ne bëm dhe këtë, ne bëm dhe një stadium të dedikuar për një event dhe kur Shqipëria do, Shqipëria del.
Dhe e kemi shumë më kollaj tani të negociojmë për çmime edhe më të mira dhe për fi edhe më të mira dhe për këngëtarë që mund të vinë më kollaj në Shqipëri sepse do shohin shembullin e eventit të Kanye West. Në rast se do dështonte, do ishte një dështim shumë i madh. Nga ana tjetër, përfitimi jon, çfarë bëjmë ne me AKT-n apo me disa prej agjencive tona kur promovojmë apo kur ne financojmë turin e padelit apo kur ne financojmë siç thash Giro d'Italia. Çfarë bëjmë ne? Paguajmë disa milionë euro për të qenë në panairin e Berlinit. Pse e bëjmë ne këtë? Për 3 ditë panair me një pavion që është rreth 200 metra katror pavion për takuar një fluks rreth disa mijë personash në një panair që frekuentohet nga rreth 100.000 persona në ato ditë, apo themi si shembull, apo fituri në Madrid. Po pse qeka normale të japim 3 milionë euro në Berlin për qenë host country në një panel 3 ditor dhe nuk qenë kërka normale që t'i lëm të para për të garantuar një event i cili sjell 60.000 veta në Tiranë ditë, kuptohet në spektakël dhe i cili na sjell turistë të huaj të cilët kanë ardhur në Shqipëri për herë të parë në jetën e vet prej Kanye West. Po ndërkohë shohin Shqipërinë dhe fillon një xhiro, një efekt domino pozitiv, rekomandimesh, shokësh, miq, familjes që ne i kemi intervistuar ata njerëz, ne kemi anketuar ata njerëz, ne e dim që ata njerëz do sjellin shumë njerëz të tjerë. Pra kjo vlerë tani e promocionit të vendit afatgjat është e paçmuar ende, nuk është tek llogaria që u bëra. Është ekstra. Të gjitha këto vinë në rast se ne investojmë. Dhe këto nuk janë as pak parat e asnjë spitali, të asnjë emergjence. Ai ishte fondi rezerv i qeverisë nga buxheti vjetor, fondi rezerv nuk është në asnjë zë të atyre objekteve apo ku diun sektorëve që përmenden, është rezerv për nevoja të paparashikuara dhe urgjente kur ato lindin. Dhe nuk është as pak i përcaktuar në tërësinë e vet për natyrën e shpenzimit që do kryhet. Është i përcaktuar vetëm për këto dy koncepte që ju thash. Nevoje paparashikuar dhe urgjente. Ne e vlerësuam që ishte e rëndësishme që të ishte e garantuar shfaqja, sepse do të kishim një dëm më të madh. Dhe dëmi nuk është fare që do na binte hunda ne para askujt. Aq më pak para protestës. Ky event ka nisur që në shkurt të planifikohet, është angazhuar institucionalisht qeveria shqiptare që në mars me letra, është organizuar dhe janë prerë dhe janë paguar fatura dhe fi të eventit kohë përpara se të ekzistonte ideja e protestës. Dhe ne jemi njerëz dhe përfaqësues të një shteti serioz, ne do të mbajmë të gjitha angazhimet tona seriozisht, karshi çdo detyrimi që kemi, me ose pa një protestë në vend, sepse ne mendojmë që jemi vend demokratik. Në shumë vende ka situata të tilla, por ne nuk do të thotë se do ndalojmë si jetuari në këto situata dhe do lëm qytetarët tanë që të ngeleshin pa bileta të kthyer, të huaj të ngeleshin në situata që do kishin paguar hotelet, do kishin bërë rezervime, ka pasur njerëz që kanë ardhur nga Kili, ka pas njerëz që kanë ardhur nga Australia, ka pas një familje kishte paguar $13.000 australian që të vinte në këtë event. Dhe që sepse ashtu është, kjo është çështje shihesh dhe tifosh edhe pëlqimesh të cilat këto e bëjnë botën sot të lëvizë dhe të qarkullojë. Me shtetet luten për këto evente. Dhe ne bëm fiks atë që është në interesin më të mirë publik, që është një vendim si ai që unë i kërkova qeverisë të më aprovonte për ta bërë këtë gjë me akt normativ, që është një vendim në duke jo popullor, jo i pëlqyer dhe jo i zakonshëm, po që detyra ime si ministër është që të bëj dhe akte të cilat në dukje në ato ditë kur ato ndërmerren janë jo popullore dhe jo të pëlqyera. Por pak ditë më mbrapa krejtësisht e vërtetueshme që ajo që ne bëm është e justifikuar dhe është e drejtë, përveç se që është e ligjshme. Kishte edhe një gjë në fund duket, e treta. Po, tani për pjesën në fjalë, unë nuk të kundërshtoj, ne kemi një vështirësi të madhe në kuptohet në trajtimin e ujrave të zeza në përgjithësi, pra të mbetjeve në veçanti natyrisht me problemin që ne e dim që është një problem që ka një numër vitesh që po mundohemi ta zgjidhim dhe po mundohemi të investojmë siç duhet. Kemi vështirësi edhe me kanalet e kullimit, kemi vështirësi me uret e zeza që nuk janë të trajtuara përmes kolektorëve dhe përmes implanteve të trajtimit. Kemi vështirësi edhe me ato raste ku ka urdhëresa dhe akte që uret e zeza trajtohen me pajisje që janë të njësive të shërbimit me gropa septike dhe me implante trajtimi, si me thënë, individuale, pra që e trajtojnë dhe e bëjnë atë që të mos jetë më e rrezikshme për ambientin duke e kthyer në një ujë ose themi në një
lëndë e cilat mos jetë më ndotëse. Edhe këtu kemi vështirësi natyrisht sepse nuk është proces i lehtë, ndërkohë që ne jemi duke u zhvilluar nga ana e infrastrukturës turistike, kantierët tona janë gjithandej të hapura sa i takon infrastrukturës edhe rrugore, po edhe asaj që lidhet me kanalizimet dhe kolektorët. Kemi shumë impiante trajtimi të cilat janë duke u marrë në dorëzim, duke u vënë në punë në një pjesë të mirë të zonave të bregut dhe të fashës bregdetare dhe që është më e ekspozuar ndaj turizmit. Ne kemi ende problematika të tilla, ne kemi ende kanale të cilat kanë derdhje direkte në det dhe këto ndikojnë negativisht për atë që e përmendët. Ky është një problem që ne po mundohemi ta adresojmë me forcë. Kuptohet që për gjitha këto që ne po themi duhen fonde, duhen buxhete shumë të fuqishme. Dhe këtu nuk flitet për pak miliona euro, por për shumë miliona euro dhe duhen plane kombëtare, si themi, zgjidhjesh dhe koordinime të nivelit që e kalojnë, po themi, ministrinë që unë drejtoj, por natyrisht në gjitha task forcat që unë drejtoj, apo ku unë bëj pjesë, sa i takon sezonit dhe nevojave dhe themi pasojave që turizmi pëson nga problematika si këto që ju përmendët, ne mundohemi që t'i adresojmë dhe po mundohemi shumë me Ministrinë e Infrastrukturës dhe të Energjisë, me Ministrinë e Bujqësisë, me Ministrinë e Mjedisit, që të kemi sa më shpejt zgjidhje të cilat do të jenë të integruara dhe të cilat do të jenë të qëndrueshme. Dhe natyrisht që këtu pastaj e përmend edhe një herë dhe e them edhe një herë që duhet të kemi një ekonomi akoma më të fortë. Këtu hym në atë debatin tjetër, si sa më shpejt, sa më shumë, si mund të jetë kjo ekonomi më cilësore, në mënyrë që të japë më shumë të ardhura. Ne jemi një vend që taksohemi me regjim shumë të ulët fiskal. Ne jemi një vend që kemi bërë një kompromis me qytetarët tanë që sa të rimë këmbemi, shteti vë shumë pak dorë në xhepin e qytetarëve sa i takon taksave, në krahasim me vendet e tjera të Bashkimit Evropian apo të rajonit, pse jo? Dhe kjo gjë natyrisht duhet bërë duke zgjeruar bazën taksapaguese, duke luftuar informalitetin së pari, sepse ne pa fituar këto betejë, nuk shkojmë dot të trokasim ke xhepi i qytetarit dhe të marrim më shumë nga xhepi i qytetarit në taksa, në detyrime që mblidhen nga të ardhurat, sepse ne duhet të ruajmë një raport të drejtë me atraktivitetin e vendit dhe me si themi, një vend i cili ofron mundësi të mira për investitorët që të vinë. Ne nuk duam të trembim investitorët, ne nuk duam që të largojmë investitorët nga vendi, sepse ata janë në këtë fazë të zhvillimit të Shqipërisë shumë të rëndësishëm për ne për të krijuar bazamentin e një ekonomie e cila më pas, kur të jetë më e fuqishme, mund të ketë mundësi të japë më shumë të ardhura për buxhetin e shtetit dhe të bashkive. Dhe kjo gjë është një gjë që bëhet krah për krah, dorë për dorë me komunitetet, me qytetarët, me bizneset. Ne ndërkohë kemi një proces shumë të vështirë të konvergjencës, të modernizimit, të transformimit bizneseve tona për të përballuar antarësimin në Bashkimin Evropian dhe konkurrueshmërinë në tregun unik të Bashkimit Evropian, dhe kështu që sfidat janë nga më të mëdha. Ajo që u thatë është natyrisht një pjesë e sfidave tona që na prek te turizmi. Unë t'i lash vetëm i bëj edhe një herë pyetje se tash mos i harroje, po nuk. Diamila Leka, gazetare në televizionin Skan. Zoti Ministër, ju si ministri, por edhe qeveria shqiptare, që vitin e kaluar, por më së shumti këtë vit, ka synuar që Shqipëria të ketë jo vetëm numër të lartë turistësh, por turistë cilësor, të cilët kanë vlerë të shtuar në ekonominë shqiptare. Thënë kjo, për ta konkretizuar më tej, cilat janë politikat që ju po ndiqni për të pasur turist apo vizitor të huaj në Shqipëri, të cilët lënë më shumë vlerë të shtuar në ekonominë shqiptare dhe nga ana tjetër, cilat mund të jenë ndjekur ato deri më tani. Faleminderit. Tani ne bazohemi tek strategjia e turizmit, e cila është miratuar pak përpara se unë të merra këtë detyrë, nga paraqësia ime si Ministria atëherë e Mjedisit dhe e Turizmit, ose Turizmit dhe Mjedisit. Dhe ne e ndjekim atë strategji, natyrisht që ka disa përditësime, së fundmi edhe me amendimet që u bën në ligjin e turizmit, pra vërehen shpesh edhe me propozime që mund të vinë nga deputetët apo edhe me amendime të ndryshme që ne kemi bërë dhe me disa prej ndryrave që ne po bëjmë, që janë vetë në planin e veprimit të strategjisë, ku këtu për shembull kemi dhe pluse që na vinë nga strategjitë e tjera paralele që mund të jetë dhe kjo që ne sapo ndam me ju e kulturës, e cila sjell turizëm, e cila formalizon gjithashtu dhe ndihmon për një ekonomi e cila e shërben shumë vendit
nga pikpamja e eventeve, nga pikpamja themi edhe artizanatit, edhe e mënyrës se si ne duhet trajtojmë pjesën e trashëgimisë në shërbim të kulturës, në ato barometrat që ju i keni ndarë në media tuaja, ju keni vënë re që kolona e dytë pothuajse po shkon kok më kok me pjesën e turizmi detar dhe të atraksioneve natyrore, e dyta dhe më kryesorja është turizmi kulturor, pra që është i lidhur me eksperiencën në site dhe në përgjithësi në evente, dhe eventet nuk janë vetëm argëtim, po janë të gjitha lloj që lidhen me artin, me kulturën, po edhe me aktivitete që lidhen me ekonominë kreative. Dhe kjo gjë e ka bërë që të jetë natyrisht një strategji, po duhet kuptojmë edhe tjetrin që turizmi është shumë i gjerë. Domethënë, nuk e përkufizojmë dot si një njësi që do të mund ta ndanim nga shumë prej sektorëve dhe degëve tjera të ekonomisë. Turizmi tashmë është kudo. Turizëm është destinacioni numër 1 i vendit tonë që është kryeqyteti. Pra destinacioni numër 1 shqiptar sot është kryeqyteti shqiptar. Dhe kështu që në pamje të parë duket sikur unë nuk kam shumë lidhje, sepse ne jemi Ministria e Turizmit, merrem me plazhet e me malet e me agroturizmat apo ku diun me eksperiencat e siç e përmendëm të aktiviteteve të ndryshme. Jo, Tirana është shumë e rëndësishme. Atëherë duhet që të jemi shumë të zgjuar dhe të kuptojmë që ky ndryshim i mënyrës se si i përvojës të turizmit dhe i mënyrës se si ata duan ta jetojnë, ata që vizitojnë Shqipërinë duan ta jetojnë Shqipërinë, është hap pas hapi një frymëzim për ne, në mënyrë që ne të përshtasim politikat tona për t'i bërë këto sa më efektive, për të pasur numër cilësor turizmi. Natyrisht investimet cilësore, një pjesë e rëndësishme asaj për cilën protesta nisi. Një debat i lidhej me një investim i cili për ne është një investim shumë i rëndësishëm në kuptimin e asaj që mund t'i ofronte vendit, po edhe në pjesën e Sezanit sa i takon mundësisë se këtu të kishim një partneritet publik-privat, pa bërë asnjë centimetër shitje toke, por duke bërë partneritet publik-privat në një ishu i cili mund të ofronte potencial të lartë turistik dhe të një eksperiencë krejt tjetër, dhe pastaj janë dhe rezortet e ndryshme dhe janë dhe strukturat e ndryshme cilësore, elitare të turizmit, të cilat do sillnin natyrisht shumë më tepër ekonomi në zona, mund sillnin një reakcion zinxhir shumë pozitiv në gjithë industritë tona apo në gjithë sektorët tanë të ekonomisë. Këtu tani debati fillon dhe zgjerohet, kuptohet dhe ne mendojmë që garanti ynë, pjesa kryesore do na bënte që të ishim, si më thënë, komode dhe që do na bënte të ishim imun, po themi, kuptohet me një vëmendje të përhershme që institucionet bëjnë të gjitha detyrën e tyre, që institucionet janë aty për të monitoruar, për të zbatuar gjithë lishmërinë dhe për të qenë aty për të garantuar që ligji zbatohet nga të gjithë njësoj. Ne këtu pastaj garant këtu do kishim, pra standardet akit e Bashkimit Evropian, ligjet tona që po i konvergjojmë për të bërë antar i Bashkimit Evropian në këtë aspekt, në aspektin mjedisor, të impaktit mjedisor, në trashëgimi, në gjithçka tjetër që ne bëjmë, po të shikoni Ksamilin, bypassin, investimet e ndryshme në qendrat vizitorëve, komunikimin ton të vazhdueshëm që është gati tashmë jo më i përjavshëm, po i përditshëm me UNESCO-n, në panoramën e liçenit të Ohrit, në Berat Gjirokastër, në Butrind, në atë që do jetë shumë shpejt me siguri një aplikim i joni për zonën e amfiteatrit dhe rihedzimin e amfiteatrit të Durrësit, që do jetë një diamant i turizmit shqiptar nga pikpamja e potencialit që ka dhe një gjë e jashtëzakonshme sa i takon portës hyrëse të Shqipërisë. Pra të gjitha këto që ne shohim përpara nesh janë zhvillime të cilat do duhet na çonin drejt një zhvillimi shumë më cilësor sa i takon turizmit dhe sa i takon atyre që do donin të vizitonin Shqipërinë dhe të kalonin kohë cilësore në Shqipëri si turist. Ne kemi një problem të madh me marinat, ne kemi një problem me mungesën e ekonomisë së detit, të ekonomisë blu, pra të një lundrimi privat, të një edukimi, po edhe të një kulture të trafikut detar, të rregullave detare, në kuptimin e përdorimit atyre nga qytetarët, nga mjetet lundruese të qytetarëve dhe nga respekti që duhet kemi për ata që janë në breg dhe për ata që qarkullojnë në këto zona, dhe ne kemi një mungesë madhe këtu, ne kemi probleme, kemi thënë që shohim dhe tek industria e pyjeve një pjesë munguar në ekonominë tonë. Pra, pjesa e ekonomisë së pyjeve është e munguar, ne kemi një zhvillim shumë të fortë të zonave të mbrojtura, por ka shumë vende Bashkimit Evropian që këto i bashkojnë krah për krah me administrimin dhe me menaxhimin e një kapitali shumë të çmuar që janë vetë pyjet, ato lindin, rriten, vdesin
rimbillen, rriten nga e para dhe mund të përdoren në ciklin e jetës tyre për një pjesë saktuar si një pjesë e rëndësishme e ekonomisë së vendeve ku ka shumë pyetje. Pra ka plot nga këto themi komponent apo hapësira ku ekonomia duhet shoh për potencial. Natyrisht që kemi pjesën malore, po punojmë shumë me paketën e maleve, po punojmë me portën e Alpeve, po punojmë me gjithë ato ndërhyrje që ne po bëjmë për lehtësimin e licencimeve, të certifikimeve dhe të gjithçka që lidhet me agroturizmat, me gjithë strukturat e eksperiencës në zonat e thella, me zgjerimin e sezonit nga sezon veror, nga një sezon i lartë veror në një sezon i cili të jetë mundësisht 12 mujor, konferencat, retritet, deri dhe mënyra se si konceptojmë, e kemi ndarë të gjithë edhe përpara, besoj që mënyra se si ne i konceptojmë projektet që duam të kemi në territor dhe mënyra se si duhet të bëjmë të mundur që turizmi i organizuar të jetë ai që të marrë më shumë hovë. Ne kemi sot turizmin organizuar në rreth 10%. Ne duhet bëjmë çmos që kjo përqindje të rritet, sepse turizmi organizuar është shumë solid, është stabil, është i siguruar shpesh, është i kontraktuar dhe i siguruar dhe mund ta shpërndash, dhe mund ta menaxhosh, dhe mund ta si më thënë, shtrish në ato zona, struktura, hotele, muaj të cilat i japin më shumë dorë dhe pastaj shet muajt e tjerë që i shet më shtrenjtë dhe që i ke muaj të cilët ti mund bësh politika çmimi më të leverdishme. Kemi praktikat tona që strategjia na ndihmon që t'i zbatojmë, që janë ato të një politike oferte destinacioni, të një shikim të destinacionit dhe të zonave si një e tërë, pra duke qenë më, si themi, bashkëpunues me njëri tjetrin, subjektet në këto zona duhet kuptojnë së bashku ofertën. Nuk mund të vish në Sarand dhe të këpusin në mes të vras taksia. Nuk mund të vish në Vlorë dhe mos dish se si të shkosh në zonat caktuara të interesit që të pëlqejnë, Kala, zona historike e tjerë, dhe si më thënë merr një goditje nga mungesa e një politike të mirë çmimi apo mungesa e informacioni për transportin apo për mënyrën se si ti aksesosh këto zona, për si më thënë ndonjëherë dhe pengesën që mund të kesh për të shkuar në këto zona. Pra kemi një mentalitet që duhet ta thyejmë, që është mentaliteti lokalist, që turisti është imi, e kam në hotel, nuk duhet më iku vakti, më doli, ne duhet bëjmë çmos që ne ta hapim mundësinë tonë në këtë aspekt dhe kemi pastaj turizmin ndër kufitar që ka shumë rëndësi, që ne bashkë me vendet që kemi afër duam që turistit të vinë në Shqipëri, mundësisht të ikin nga Kosova, të vinë në Kosovë, të ikin nga Shqipëria. Turisti mos ketë kompleks të zbres malzi, të vizitoj vendet e rajonit dhe të ikin nga Greqia apo doj, po ama ne të marrim pjesën tonë të sherit nga kjo sasi turiste, sepse turistët që vinë dhe rinë shumë ditë janë ata më të rëndësishmit, po ata duan arsye të rinë shumë ditë. Nuk mund të rinë shumë ditë për të parë një vend i cili nuk i intereson më pas ditës tretë. Pra duhet kemi një kujdes më të madh në këtë aspekt dhe natyrisht investime nga të gjitha krahat për të bërë të mundur që qytetet historike, që qendrat urbane me potencial turistik, ne sapo morëm edhe një vendim tjetër sot në Këshillin e Ministrave që bën disiplinimin tashmë nivel qendror të bllokimit punimeve në sezonin veror, sepse kishte tentativa nga bashkitë, por edhe ky është një aspekt i rëndësishëm, pra i pezullimit punimeve të ndërtimit dhe të aktivitetet të lidhura me to në zona turistike gjatë sezonit turistik aktual dhe që sezonit jetë më i qetë, të jetë i organizuar dhe me standarde të larta dhe që të jetë si me thënë tashmë një përvojë turistike e garantuar edhe më shumë sa i takon qetësisë publike, mjedisit, pluhrave, zhurmës, një ndotje vizuale që mund ndodhi dhe që vendimi zbatohet në brezin bregdetar, në qendrat historike, në zonat e mbrojtura me funksion turistik dhe në qendrat urbane turistike. Si dhe në teritoret tjera me fluks të lartë turistik që mund t'i përcaktojmë shtesë në një bashk vendimarrje me Ministrin e Pushtetit Vendor. Dhe natyrisht që respekton në të njëjtën kohë një balans të drejtë me interesat e subjekteve zhvilluese, përjashton disa prej punimeve që lidhen me rifiniturat e brendshme, i shton atyre afatin e lejeve për atë periudhë që i pezullon lejet, pra që i pezullon punimet, dhe kjo gjë tashmë nuk është më një humor vetëm i
njësive të qeverisës vendore, ku diku bëhet dhe diku nuk bëhet, ku diku zbatohet dhe diku nuk zbatohet, ku diku disa herë zbatuar për lejet e njësisë të vetë qeverisë, po jo për lejet e dhëna në nivel qendror. Tashmë kjo është një tjetër provë që po punojmë fort që të përmirësojmë eksperiencën turistike në vend. Kjo erdhi pas asaj që u bë sa i takon ndotjes akustike dhe nivelit xhurmave në lokale, në veranda, sidomos në hapësirat hapura, dhe kështu që punojmë gjithmonë më shumë që të përmirësojmë nivelin. Natyrisht që turizmi cilësor dhe elitar, turizmi elitar dhe turizmi të themi i nivelit më të lartë është një fjalë e madhe, po turizmi cilësor është shumë i rëndësishëm për ne. Duke pas parasysh që nuk duam të getoizojmë asnjë zonë, nuk duam që të ndalojmë aksesin e komuniteteve qytetarëve dhe drejtën e tyre për pas akses të plot në këto zona. Nuk duam që të krijojmë realitete të cilat janë përjashtuese për ndjeshmëri apo për popullatat tona, por ne duhet të shpjegojmë dhe sqarojmë më shumë përfitimet që ka investimi cilësor, të cilat nuk mund të vinë gjithmonë dhe përherë duke na dhënë kartën e dhomës. Ne nuk mund të kemi dot ndoshta gjithë kartën e asaj dhome, por ne do të kemi në kartën tonë të llogarisë son në jetën tonë përfitime patjetër direkte sa i takon punësimit që do kenë këto struktura, pagat shumë të larta, konsumit që ato kanë me produkte shumë cilësore që mund të vinë nga zonat, bujësia në ato zona, shërbimet, artizanati, suveniret, gjithë ata që janë specialist, profesionist, njerëz të cilët mund të marrin paga shumë mira dhe mund të punojnë shumë pranë shtëpive të tyre dhe mund të punojnë për shumë muaj të vitit, dhe jo më hik në Greqi dhe vil qershi ose ulli dhe hajde punon në Shqipëri 2-3 muaj gjatë sezonit turistik dhe pastaj merr plashkat prapë dhe hik në Greqi. Pra mund të stacionohemi më gjatë në vendin tonë, mund të kemi oferta më të mira në vendin tonë, sepse ato që bëjmë në vende të tjera mund t'i bëjmë shumë më mirë në vendin tonë, për të qenë kuzhinier klasit parë, për të qenë menaxher klasit parë, për të qenë, dhe nuk është se hotelet nuk kanë vetëm, unë e kuptoj, është ky kompleksi që do marrin kështu, do marrin ashtu dhe do marrin pastruese kështu apo ashtu. Hotelet nuk kanë vetëm pastruese, hotelet kanë plot pozicione të tjera, të cilat janë të kërkuara dhe të gjithë ata të huaj që vinë në Shqipëri duhet ta dini kanë kosto shumë të lartë për ata që i marrin, sepse duhet t'i gjesh shtëpi, duhet t'i garantosh kushte të caktuara që janë ndonjëherë shumë më të larta se sa dikush që jeton dhe punon duke jetuar në Jal dhe duke jetuar në Vuno apo në Dërmi. Dhe kështu që është e pa drejtë që ta keq kuptojmë punëtorin e huaj si një rrezik për mundësitë e punëtorit shqiptar ose të forcës punëtore shqiptare. Po punojmë shumë në çdo drejtim që të përmirësojmë procedurat, që të lehtësojmë procedurat. Në amendimet që u bën në parlament me propozimin e deputetit Balla ka aty disa prej amendamenteve që flasin edhe për certifikimin, për regjistrimin elektronik të vizitorëve, pra për shumë elemente që janë dhe të strategjisë, por janë dhe hallka dhe, si më thën, kanë qenë ngërça në vite ose kanë qenë problematika, aty ka për shumë edhe për trajtimin e mbetjeve organike të hoteleve, restoranteve, të cilat do trajtohen tashmë në mënyrë të re. Nuk mund të merren këto dhe të hidhen në çdo orë ditës në koshat e lagjes apo në koshat e mbledhjes me turinave të komunitetit, por që duhet trajtohen veç me një regjim tjetër, me një protokoll tjetër, dhe kjo gjë është një gjë që tashmë është në ligj. Kështu që ka shumë aspekte që po punojmë për të kapur një nivel që kushtet të bëjnë të mundur që ne të kemi një turizëm që pse jo të jetë më pak miliona, sepse ka impakt shumë madh sa më shumë miliona vinë në Shqipëri, por që të jetë një turizëm cilësor që lë më shumë para në ekonominë tonë dhe më shumë mirëqenie rrjedhimisht. Mimoza Ibra nga televizioni Vision Plus. Zoti Ministër, ju e thatë në fjalën tuaj që për të rritur cilësinë e turizmit ndihmojnë mes të tjera edhe investime të tilla si ai në Zvërnes dhe në Sazan. Konkretisht në Zvërnes, cila do të jetë ardhmja e projektit? A keni tashmë një projekt aty zhvillues? Dhe një pyetje të dytë, duke marrë parasysh të gjitha luhatjet që po ndjen përjeton sektori i turizmit gjatë këtij viti, cilat janë parashkimet tuaja për numrin e turistëve që do të kemi deri në fund të vitit? Faleminderit. Së pari besoj, po e nis nga e dyta, që së pari besoj shumë që të fitoj arsyeja, të fitoj vetdia e gjithë atyre që janë pjesë e protestës, që të distancohen nga akte ose nga situata të cilat janë përplasje që japin konotacion shumë negativ ndërkombëtar, pra nga momente si ato që janë zhvilluar disa herë
pranë parlamentit, sepse nuk janë të dobishme për askënd, janë dëm për të gjithë, edhe për ata vetë, janë një rrezik për policin, janë një rrezik për qytetarët. Unë jam vetë gjithë jetës time kam qenë pjesë e eksperiencave që lidhen me protestat, kam qenë gjithmonë në llogore edhe në ballë për betejë shumë të rëndësishme për vendin tim, edhe për shoqërinë në përgjithësi, dhe nuk do ta bëja kurrë që duke e ditur që një nën ka një hall me të birin me aftësi të kufizuara, duke e ditur që një zonjë që e njohim dhe që ka një situatë dhe një problematikë caktuar mund ta merrja me vete në një marshim, në një ecje, në një themi protestë paqësore, e cila zhvillohet pas një rrezik për të birin e saj dhe për ata të dy, por në rast se do të jem duke organizuar një protestë ku do shkoj të përplasem, megjithëse unë s'do ta bëja këtë pjesë, s'do gjuaja kur me pllaka dhe me gur, me asnjë send fort, askënd, jo më policin, por në rast se do dija që ka një mundësi dhe ka një probabilitet që të ketë një përplasje ose një vështirësi e cila mund të krijonte një panik te disa prej qytetarëve që aty kanë qenë në mosha të mëdha dhe që kanë qenë edhe me njerëz që kanë qenë në gjendje fizike apo psikofizike shumë të brisht, nuk do t'i lejoja që të ishin aty. Do t'i thoja, kjo nuk është për ju sot. Juve nuk mund t'jeni këtu, sepse këtu rrezikoni. Ne nuk e dim ç'po ndodh këtu dhe ju këtu rrezikoni. Të marrësh atë nënën me fëmijën e saj, që pastaj të bëhet lajmi i parë, kupton, është mendoni tani se çfarë efekti krijon kjo tek të tjerë të cilët nuk i hyn më thellë situatës. Mendojnë që kjo ka shkuar atje ku s'man më, kjo situata, këtu po merren edhe njerëz cilët janë me aftësi të kufizuar edhe po rrezikohen në një protest popullore dhe ndërkohë këtu kemi të bëjmë 25 veta, 30 veta, 40 veta, ja bëj 100 veta. Dhe këta duhet të kenë koshiencën, duhet të kenë ndërgjegjen që ta kuptojnë që kjo nuk është Shqipëria atyre viteve kur vërviteshin plumbat mbi rrethimet e institucioneve drejt në lartësi trupi drejt njerëzve. Dhe kjo nuk ka pse të ndodh, sepse dëmi që po i bëjmë atyre zonave aty afër njerëzve, praktikisht rreziku që mund i kanosim atyre, që zona që duhet ishte baçja e turizmit në kryeqytet, që është pjesa e pedonales, që është pjesa e tregut të Kalas, që është pjesa e Toptanësve, që është pjesa e qendrës Toptani, ndër tjera, dhe ajo një qendër tregtare që aty ngazvin që të frekuentojnë. Në vend që të ishim baçja e turizmit qershor, ne atje duhet jemi që të ruhen njerëzit kur kalojnë, sepse se s'din si të kalojnë për të shkuar në shtëpitë e tyre, të mbyllen lokalet, sepse natyrisht do mbrohet institucioni i parlamentit dhe nuk mbrohet Blendi, nuk mbrohet filani i Fisteku, mbrohet imazhi i një shteti, mbrohet prestigji i një shteti dhe ata që e dinë që kjo do vi si pasojë, duhet mendohen. A ja vlen që ta çojmë të histori deri në këtë pikë sa të nxjerrim jashtë loje zonën tregtare numër 1, zonën tregtare turistike numër 1 të kryeqytetit? A mund bëhet kjo në qershor? A mund të vazhdoj kjo punë deri në këtë situatë sa të prodhoset prestigji i institucionit më të rëndësishëm të vendit? Ku ç'tu them se nuk dua të bëj politikë me ju, sot se jam si ministër për sektorët që drejtoj, po që nuk dua të bëj politikë partijake, po unë i kam një pjesë tyre kolegë në parlament paradite dhe mbas dite janë në ato rrugë për të dopuar atë pjesë të protestës, aty ishin të gjithë, një pjesë të tyre ishin brigadat e kuqe të Arlindit. Po t'i merre një nga një ata që shtynin, merrnin, kapnin, edhe të moshuarin, dhe nënën me atë fëmijën me aftësi të kufizuara, edhe te polici, dhe te kjo dhe te ajo ishin, po ç'a janë këta? Këta janë anëtarët e kryesisë apo ku diun vullnetarët e një partie e cila kulmi e ka njeriu në vetë parlament. Përfaqësuesi i tyre është parlament. Para dite jemi në parlament, mbas dite jemi duke i vënë zjarrin parlamentit. Po pse duhet ta konceptojmë kështu në përplasjen politike në këtë vend? Kemi protestë qytetare. A nuk është e vërtetë që protesta është e Arlindit dhe Adriatikut dhe e Agronit? Okej, është qytetare. A mundet ju të jeni në parlament se jeni grup parlamentar apo jeni parlamentar në parlament apo jeni përfaqësues të tyre në parlament dhe të respektoni institucionin e parlamentit jo për ne që jemi aty, por për institucionin e parlamentit.
sepse nuk bëhet shaka me institucionet e një vendi në nivel edhe ndërkombëtar dhe të imazhit të rajonit. Në një vend si Joni, në pozicionin strategjik që ne kemi në rajon, me Kosovën që është 2 vjet e ca pa qeveri, me Maqedoninë që ka vështirësitë e veta, me ndjeshmëritë e fqinjit verior të Kosovës që nuk gjen qetësi, me këtë situatë që ne kemi kur jemi kaq në prag të Bashkimit Evropian, kur Mali Zi dhe ne dhe Greqia më poshtë dhe Kroacia më lart mbyllin përfundimisht Adriatikun dhe e bëjnë blu me yjet verdha, dhe ne tani duhet ta çojmë këtë gjë deri në nivelin që ne të rrezikojmë edhe interesat tona strategjike kombëtare. Po pse do ta bëjmë këtë gjë? Ne jemi në protest, i ke thënë gjërat e tua në protest, listo ato që do, vër kushtin përfundimtar që në rast se nuk zgjidhet 1, 2, 3, 4, 5, atëherë unë kërkoj dorëheqjen tënde. Se ky është një absurd i jashtëzakonshëm. Neve nuk dimë edhe si të përgjigjemi, se është edhe nuk duam, na vjen keq edhe si më thon, ta zhvlerësojmë protestën në këtë sens. Nuk bëhet protestë duke thënë jep dorëheqjen ti, po ndërkohë më shfuqizo ligjin 1, më shfuqizo ligjin 2, më shfuqizo ligjin 3 dhe më shfuqizo ligjin 4. Kush do të shfuqizojë ligjin 1, 2, 3 dhe 4? Nëse do japë dorëheqjen kandidati i majorancës për kryeministër i votuar në vitin 2025 nga 856.000 qytetar. Kush do ja bëj që të rregullojë këto ligjet në poshtë? Kërkohen kërkesat dhe vihet kërkesa ultimative në fund. Në rast se unë nuk kam hapësirën, mundësinë të sqarohem, të kuptoj dhe të di si shkohet te këto kërkesa dhe ti më pengon, unë dua dorëheqjen tënde. Apo të dikujt, apo të një institucioni, apo të një tjetri. Çfarë është kjo protestë që vjen kështu? Dhe pastaj hajde kur na bie ritmi, kapi nëpër lokale, çoj ata janë lokale. Na bie ritmi shantazho dhe saboto dhe lufto si Don Quixote me Kanye West. Na bie ritmi lufto me ku diun me gur dhe me sendet forta që të bëjmë që këtu përplasja ka shkuar nivele që duhet, sepse duhet ta mbajmë gjallë të gjën. Dhe pastaj vinë brigadistët e kuq të Arlindit edhe bëjmë çfarë? Po çfarë do të bëjmë ne këtë? Me marksizëm, leninizëm do ta drejtojmë këtë vend ne drejt një aspirate që ne na ka besuar sovrani, po nëse këta nuk e kuptojnë që ne na ka besuar sovrani, për atë aspiratë që ne jemi atje, e kupton me gjithë defektet dhe gabimet tona, ata që na kanë besuar kanë zgjedhur ne si garantët e tyre deri në hapin e radhës. Dhe na kanë falur për ato defekte dhe gjëra që kanë, na kanë dhënë votën. Për defektet të tjera rrugës, ne mbajmë përgjegjësi, shkojmë në zgjedhjet e radhës dhe mbajmë përgjegjësi, mbajmë kosto. Dhe këto kosto dalin dhe peshohen dhe maten në sentimentin e radhës, në sondazhe apo në zgjedhjet e radhës. Dhe ne shkojmë në zgjedhjet e radhës dhe atje këta faktor mund të forcojnë rolin e tyre, ndikimin e tyre, mund të përmirësojnë spektrin politik aktual ose mund të jenë pjesë e re e spektrit politik shqiptar. Ç'të bëjmë ne që një pjesë e mirë e madhe e tyre, dërmuese e tyre nuk ka votuar ndonjëherë. Një pjesë janë nën moshë, një pjesë janë që nuk kanë dashur të votojnë asnjëherë, dhe një pjesë janë që nuk besojnë se me votë zgjidhet ky muhabet. Tani si t'ia bëjmë ne kësaj pjese? Ku ishin këta në vitin 2025? Pse nuk ishin këta në vitin 2025 aty ku janë sot dhe para zgjedhjeve të kishin thënë qëndrimin e tyre dhe të kishin folur me sovranin për problematikat e tyre në një masë që ndoshta kishte ndikuar seriozisht sovranit merrte një vendim tjetër. Kështu që ne nuk mund ta mendojmë në Shqipërinë që të jetë në dorë të rastësisë, as në mes katër rrugëve, as në as pre e ku diun e po të them është qesharake, janë 20-30 çupa e çuna që un po i them kështu në mënyrën më dashamirëse, e kupton, dhe pastaj mbrapa janë ata nxitësit të atyre podcasteve, të atyre gjërave që ju i keni dëgjuar vetë, dhe ju i dini vetë kush janë. Kanë qenë aty, ai që thot Bjeri është një person i cili del në podcast online dhe thot do ta marrin zvar kryeministrin këtu, do ta heqin këtu, do ta vrasin datë 28, po se vran datë 28 do e vrasin datë 2 korrik. Po do e marrin zvar këtu e do e bëjnë atje. Ky është aty. Tani neve si të bëjmë? Ne ç'a të bëjmë? Me këtë merremi ne, me njerëz të merremi ne në kuptimin që ai personi që është aty arrin në këtë nivel publikisht, në një qendrim publik. Po a ka një mas tu, a ka një norm tu, a ka një karar, a ka një kufi se si mund të flitet publikisht dhe si mund të nxitet publikisht ndërgjegja qytetare për të arritur ndryshime cilësore për vendin tënd dhe për shoqërinë tënde? Si mund të jemi ne kështu në duart e ekstremistëve dhe radikalëve dhe të njerëzve të cilët nuk njohin as një kufi? Atëherë ne vim ke kjo
situatë që jemi, që e vetmja zgjidhje që dim është që t'i drejtohemi këtyre qytetarëve me durim, t'u hapim rrugën kur është e pamundur që se ne s'mund t'i shkelim, do t'u hapim rrugën kur ka një moment vështirë, duke rrezikuar dhe policia të mbrojmë institucionet aq sa duhet dhe proporcionalisht për atë pjesë duhet garantohet funksionimi i institucioneve. Dhe ku di unë, pjesa tjetër është çështje që lidhet me pjekurinë, me maturinë, është pjesë që lidhet me përgjegjësinë që këta qytetarë duhet të kenë. E prapë unë më fal se dola pak nga, kështu që më fut edhe një herë brenda në. Një parashikim për numrin e turistëve që prisni. Është një moment që është shumë e vështirë që unë t'ju them shifra, po di t'ju them që tregus kryesor do jetë natyrisht muaji aktual dhe tregus kryesor do jetë edhe natyrisht edhe muaji gusht, por gjithsesi Shqipëria me kapacitetet e veta ka qenë gjithmonë plot në verë. Dhe Shqipëria nuk diskuton të qenurit plot në verë, por Shqipëria do të diskutonte një gjurmë, një efekt, një përshtypje e cila duhet të shoqëronte sezonin ton aq mirë dhe aq bukur sa që duhet të shtynte drejt shtatorit, tetorit, nëntorit, dhjetorit, që janë muaj që janë aq të rëndësishëm për ne që ne të mos jemi bosh në strukturat tona. Ata që punojnë në këto struktura, unë e theksoj edhe një herë, dhe ne, dhe administrata jonë, të gjithë ne, jemi pjesë e një vendi, jemi pjesë e një ekonomie, jemi pjesë e një familje, jemi pjesë e një realiteti, jemi pjesë e një shoqërie. Dhe kjo gjë, kjo kanosje, që herë del nga logjika tërësisht dhe rrezikon ekonominë, rrezikon të përçajë shoqërinë, rrezikon të zhbëj ato sinoret që janë strategjike për një vend, për një kom, për një moment historik të shtetit ton, të vendit ton, të kombit ton, është domethënë është një gjë që duhet gjithë bashkë ta flasim dhe ta adresojmë dhe ta trajtojmë me shumë seriozitet, sepse këtu është fjala për jetët e të gjithë qytetarëve. Administrata shqiptare nuk është një administratë nga Marsi, nuk është një administratë armike. Administrata shqiptare natyrisht është ndikuar nga kjo situatë. Dhe nuk është një racë tjetër që qeveris vendin. Janë vëllezër, motra, çuna xhaje, e fejuara, vllai, nëna, baba, djali, i atyre që janë shesh. Jemi të gjithë një racë, jemi pjesë e këtij kombi. Dhe nuk mundet do që kjo gjë të vi duke zhbërë tërësisht sistemin që kemi zgjedhur gjithë bashku që të aplikojmë në vendin tonë, që është i bazuar tek institucionet, dhe është i bazuar tek vota, dhe është i bazuar tek përmirësimi gradual i një procesi, qoftë ai zgjedhor, qoftë ai qeverisjes, qoftë ai i ligj vënies, qoftë ai i sistemeve që janë ato të pavarura, qoftë ai i medias ku jeni ju, që gjithë ne bashkë duhet ta përmirësojmë të gjë me dialektikën që çdo vend ka. Dhe kjo gjë nuk mund të jetë dot që ne të jemi vendi të jetë viktime një ultimatumi të përnaçëm, të paarsyeshëm, i cili ka po rrezikon dhe po vë në pikpyetje siguritë tashmë bazë, që janë shumë të rëndësishme në vendin tonë, që është një siguri e cila ka të bëjë me interesin strategjik të vendit tonë. Ne duhet të jemi brenda një kohe shumë të shkurtër antar të Bashkimit Evropian. Të gjitha të tjerat rregullohen brenda shtëpisë. Po kjo e para është kryesore. Tani ne ndetim gjatë na hiku vëmendja nga sporti, nuk e dia a ke diçka tjetër? Kisha edhe një pyetje për projektin në Zvërnec, nëse kemi apo jo, dhe për sa i takon sportit kam një pyetje për ligjin e sponsorizimeve më pas. Është mbajtur peng për kaq shumë vite dhe kur nisi zbatimi. Tani tek e para do të përgjigjem shumë shkurt sepse ne nuk është se kemi një projekt konkret që ta trajtojmë. Çdo gjë është në pikën që është informuar nga vetë kryeministri dhe nga gjithë institucionet e përfshira. Pra aty është një zonë që është pronë private. Çdo kontestim dhe çdo proces ligjor, gjyqësor, ankimuse e tjerë që lidhet me pronën nuk ka lidhje me shtetin, pra pa u trajtuar dhe pa u përfunduar këto procese nuk ka se si të quhet që të ketë një status të vlefshëm juridik si pronë që ta aplikoj, me siguri besoj përderisa ka një problematik të tillë, do marrë kohën e vet trajtimi nga ana ligjore e
vlefshmërisë së titullit pronësisë, me të mbaruar kjo gjë, si çdo pronë private në këtë vend, shkohet në AZT, ku aplikohet online në një sistem për lejet e zhvillimit dhe të ndërtimit. Në fazën e aplikimit që ata ishin, që ka qenë për leje e zhvillimi, ka një sugjerim dhe vendim të Këshillit Kombëtar të Territorit të Ujrave që duhet të zhvilloheshte një studim mjedisor i domosdoshëm. Nga ana e institucionit që mbulon mjedisi, pra Ministrisë Mjedisit dhe Agjencisë përkatëse që mbulon mjedisin, ka pasur një përforcim të qëndrimit tyre që studimi mjedisor duhet ishte madje dhe i thelluar. Dhe jemi në këtë pikë, kur këto të kryen dhe kur këto të plotësohen dhe kur aplikuesi të aplikojë për një projekt në atë zonë, do merret parasysh karakteristika e zonës, të gjitha nivelet që ligji përcakton për mundësitë që zona ofron që të zhvillohet ose jo, dhe e gjithë kjo do jetë pjesë e një diskutimi që do zhvillohet në vijim në bazë të aplikimit që do ketë subjekti privat. Pra kjo është kështu, nuk është një status investitori strategjik, nuk ka lidhje me këtë status dhe është një zonë që është pretenduar se është private. Nuk ka asnjë lidhje kjo me Sazanin dhe me tokën publike në Sazan, pra ishullin e Sazanit, ku ka pasur një interesim i cili është në fazë të herët negocimit dhe nuk ka zhvillime të reja. Tani kthehemi tek pjesa e sportit apo? Po, atëherë për sportin, unë do vetëm ndaj disa mesazhe kryesore se ka pasur një ndoshta dhe nga një lloj kështu xhelozie, nëse mund ta quanim, që sporti me drejt ndjen që kërkon vëmendje, shumë. Një pjesë e mirë e aktorëve të sportit e kanë këtë pjesë që kërkojnë vëmendje dhe ndoshta ne duhet të flasim më shumë për sportin, edhe kështu që ne sot edhe Endri është me mua për dhënë ca mesazhe kryesore që ne për vitin 2026 që ta kemi të qartë të gjë, kemi rritje prej 32% të kontributit buxhetit shtetit për sportin. Nuk po hyn në shifra në lek, por është niveli më i lartë i mbështetjes financiare për sportin ndër vite. Pra edhe këtu ne jemi me rezultate të cilat na bëjnë që ta kemi, si më thën, kokën lart në kuptimin të paktën që nuk ka asnjë lajm negativ që të mund të vërtetohej në lidhje me financimin apo me mbështetjen buxhetore për sportin. Është dhënë mbështetje shtesë për lëvizjen olimpike dhe për federatat sportive. Është dhënë përmes aktit normativ të vjetshëm, por me efekt të vitit 2026, fond i shtuar për sportin, ku përfitues direkt janë Koksh dhe Federata Shqiptare e Futbollit dhe disa evente ndërkombëtare që kanë përforcuar mbështetjen dhe për organizatat, po edhe për disiplina sportive, po edhe për promovimin e vendit tonë dhe të aktiviteteve ndërkombëtare, të cilat gjithmonë i lidhin me ndërkombëtarizimin dhe me promovimin i cili sjell edhe turizëm dhe ekonomi. Kemi një rritje me 200% të fondit për sportistët elitar, ku fondi për shpërblimin e sportistëve elitar është rritur përsëri tashmë me aktin normativ që ne bëm para një muaji. Është rimbushur edhe një herë, si më thën, me ato xhetonat e mirë të bonuseve të shpërblimeve të sportit me 40 milion lekë të reja, me një rritje prej 200%, dhe theksoj edhe një herë, fondi për shpërblimet për sportistët elitar, të cilët marrin tituj dhe bëjnë rekorde dhe kapin rezultate të larta, si një vlerësim konkret për arritje dhe rezultatet e tyre në arenën ndërkombëtare. Dhe këtu pastaj natyrisht që Endri do më ndihmoj që të kemi edhe në një të dhënë më shumë që unë doja t'ju përmendja vetëm kaq dhe doja t'ju thoja që vetëm si shembull edhe për atë që folim deri tani, pse jepni 2.2 milion euro padelit për sportin? Ç'është ky sport? Po, pati qindra sportistë. Kaluam, më duket, 1000 pjesëmarrës që ishin së bashku me ekipet dhe së bashku me trajnerët dhe së bashku me stafin dhe së bashku me familjet e tyre. Të gjitha kanë ndetur në hotelet tona për mbi një javë. E gjithë infrastruktura e ndërtuar është ndërtuar nga firma shqiptare. Të gjitha pajisjet e ardhura dhe të vendosura në Shesë Skënderbej janë sot duke u montuar në një qendër të re padeli pranë Teg, që do jetë një qendër e re që Federata Shqiptare e Padelit do e ketë dhe do ofrojë për të rinj dhe për të përmirësuar këtë sport për Tiranën me programe, me ekipe, me aktivitete e tjera, dhe që është një vlerë e shtuar për sportin në Tiranë. Pra, këto para që ne japim, jo vetëm që ne kanë të dhënë një vizibilitet të jashtëzakonshëm, sepse është sporti me rritjen më të madhe në gjithë botën, padeli.
si puna e Kanye West, 2 këngë dia unë. Unë nuk e luaj padelin, po kjo nuk do me thënë asgjë për ne. Ne mund mos ta njohim një gjë, po ka statistika dhe ka të dhëna të cilat na tregojnë këto që po ju themi. Është një sport shumë ekonomik, i përballueshëm, është në një hapësirë më të vogël, bën shumë më tepër ndeshje, ka një socializim dhe një afrimitet mes të rinjve që është shumë i madh dhe është shumë trendi në botë sot dhe është një sport i cili po zhvillohet në gjithë botën dhe kjo do thotë që rjeti dhe komuniteti i këtij sporti e rrit shumë mundësinë që ne të kemi dhe një promovim ndërkombëtar në Shqipëri, sa më shumë që ne të rjetëzohemi me aktivitetet. Dhe ne po punojmë me Endritin që të kemi turne të Shqipërisë, Open Albania, Open Tirana, në shumë prej sporteve të cilat ne i shohim me potencial turistik dhe ekonomik, sepse natyrisht edhe si ciklizmi e si përmendëm, sepse sjellin janë win-win-win dhe sjellin të përfitime dhe kthim investimi dhe të ardhurat të cilat janë shumë fishe, jo vetëm sociale, por edhe direkte në ekonomi dhe në imazh dhe në atë që është brandi shqiptar në botë. Tani për më shumë diçka do të shtosh nga ato gjëra sepse mirë, besoj që sporti prek një fushë shumë të rëndësishme të jetës së çdo niveli, duke filluar që nga fëmijët deri tek mosha e tretë. Besoj që për këtë arsye vëmendja e qeverisë shqiptare por edhe ministrisë ka qenë në një rritje të buxhetit të sportit për 32%, është një moment historik për sportin. Patjetër që vëmendjen më të madhe kanë pasur eventet ndërkombëtare, sepse është parë tashmë e udhës dhe e vlerës dhe ka nisur nga vetë federatat sportive aplikimin ndërkombëtarisht për këto evente, sepse realisht infrastruktura që ne ofrojmë ka kriteret e plotësuara ose posaçme për zhvillimin e këtyre eventeve. Ne u ndalëm në eventin e Giro d'Italias dhe padel, por kemi dhe eventet ndërkombëtare europiane të sportit të taekwondos, të mundjes, të peshngritjes, të ciklizmit, siç është turi ciklistik, eventet e voleybollit, basketbollit, dhe pse ndoshta buxhetet për federatat janë një pjesë e këtij zëri që ne përmendim në 32 rritje përqindje. Por këto evente patjetër që kanë ndihmuar edhe në rritjen e buxhetit të vetë federatës, sepse theksojmë që federatat tashmë prej vitit 2017 janë të pavarura nga qeveria, por kjo nuk do të thotë që nuk marrin buxhet nga shteti. Nuk dua të bëhem përsëritës, por këtij buxheti është shtuar për zhvillimin e kampionatit U21 të Federatës Shqiptare të Futbollit për 2027-ën, një shumë prej 3 milion, gjithashtu një vazhdimsi euro. Gjithashtu një vazhdimsi për ekipet sportive në shkolla që ka qenë një sukses jashtëzakonshëm i qeverisë shqiptare, duke përfshirë 11.000 fëmijë në të gjithë Shqipërinë dhe në një barazi të meshkujve dhe femra, edhe ekipit të vajzave dhe djemve në 2 sporte që është basketboll dhe voleyboll. Gjithashtu jemi duke projektuar edhe për zhvillimin e disiplinave të tjera, siç është mundja, taekwondoja, gjimnastika, atletika, në çdo të paktën në çdo le të themi qendër qyteti, jo kaq i zhvilluar sa basketbolli dhe voleybolli për shkak të infrastrukturës. Për sa i përket vizionit e shumë i qartë për infrastrukturën, në bashkëpunim me AIC, por edhe çdo bashki të vendit, jemi në proces për 4 stadiume të rinj. Gjithashtu për pallatin e sportit presim që sa më shpejt fillojmë punimet, besojmë në janar 2027. Për sa i përket ligjit të sponsorizimin, siç e tha dhe ju ministri, jemi në pothuajse në përfundim, edhe shpresojmë që në shtator patjetër të jetë në parlament. Është një ligj jo shumë i thjeshtë dhe jo shumë i lehtë, se përmendet që ka marrë kohë, por besoj që jemi në finalizim, sepse nuk është aq e lehtë, së bashku me ne është edhe Ministria e Antikorrupsionit, domethënë që ka disa pika që prek çështjen edhe se si ky ligj nesër mos të jetë më i pasbatueshëm, kështu që nuk po kërkojmë që të nxitohemi, por realisht duam që të jetë efektiv. Gjithashtu synimi edhe ajo çfarë ministria ka si objektiv është sportisti litar, edhe ndoshta kemi dëgjuar kohët e fundit që ndoshta nuk po mbështetet ose nuk ka, qeveria është pak e ndjeshme, por unë besoj që pse është historike, sepse është 2 fishimi i këtij buxheti dhe jo vetëm, por me aktin për sportistin litar është rritur edhe shpërblimi, që do të thotë nëse një sportist në kampion Evropë nëse merrte 40 milion lek, tashmë merr 60 milion lek. Nëse ishte kampion Ballkani dhe merr 10 milion lek, është 15 milion lek. Pra në një shumë totale
të garave që ai Se mos na kryen. ke kuptuar dynjaja të vjetra. Të vjetra. Pra, thuaj tamam, lek të vjetra, euro, na i thuaj tamam. Besoj që ato që janë të përfshirë dhe në interes tashmë e kanë marrë, domethënë të qartë dhe besoj që ne kemi filluar këtë që nga prilli shpërblimin dhe vlen për të theksuar që sportistët që garuan muajin prill tashmë e kanë marrë të plotë dhe ka qenë pjesë e përfshirëse e kësaj VKM-je të re, që do të thotë për ata është një dyfishim i të ardhrave. Dhe kjo është sadopak një mbështetje shumë e madhe, qoftë të tyre të mbështetur nga federata, por tashmë edhe drejt për drejt nga qeveria. Kështu që besoj që vizioni dhe puna jonë ndoshta nuk duket e përditshme, por është e jashtëzakonshme dhe besoj që edhe gradat më tepër këtë vit kemi dhënë 5 grada për kolonel, major të sportistëve elitar dhe besoj që vëmendja e qeverisë, por edhe ministrisë tonë është shumë e qartë për sport. Ne do stërvitemi më mirë me zëvendës ministrat, që të jemi më pak emocion të tre, kështu që po doni na bëni pyetje të tjera. Ka të dhëna të tjera për sportin, por ne nuk po e ngarkojmë që të flasim shumë gjatë. Ne këto do i ndajmë me ju edhe me shkrim, edhe me postimet e sotme, sepse me thënë të drejtën hakun e duam dhe ne. Atë që kemi bërë e duam që të na njihet, po e bëjmë këtë gjë me shumë thjeshtësi dhe modesti, se e dim që e mira nuk ka fund, edhe kërkesat natyrisht janë shumë legjitime për të pasur shumë më tepër mundësi për sportin, dhe ne e dim që është një sektor shumë potenciale dhe që nuk është dot i financuar dhe i buxhetuar aq sa do duhet ishte, prej të gjitha kushteve dhe gjithë mangësive dhe vështirësive që janë të kuptueshme në vendin tonë, por që të paktën nuk duhet të ketë asnjë lloj pezmatimi apo asnjë lloj depresioni apo asnjë lloj, ku diun, rënje në dëshpërim, e kupton, siç ka ndonjëherë në një artikull tek Tuk që e lanë, harruan, e bën, nuk ka asgjë për sportin, nuk po ndodh asgjë, etj. Në fakt, ligji i sponsorizimit, se ne jemi mësuar me shpejtësinë e qeverisë tonë, që ulemi dhe i bëjmë gjërat. Sot ne duhet marrim për çdo ligj që bëjmë aprovimin e Komisionit Evropian dhe të ekspertëve të tyre. Dhe në këtë rast, meqense ishte fjalë për sponsorizime, na ka marrë goxha muaj, duhet kuptojmë që burokracia europiane, dhe do ta ndjejmë kur bëhemi antar, është aty, edhe duhet mësohemi. Ka shumë rregulla dhe ka shumë kritere dhe ka shumë procedura dhe vështirësi për të patur një dakordsi për shkak sepse jemi duke vepruar tani dhe duhet fillojmë të jetojmë sikur jemi pjesë e një unioni në kuptimin e bërjes gati që ne nesër me gjithë praktika dhe korniza ligjore të jemi këtu një vend i jetueshëm jo vetëm për shqiptarët, po njësoj barabartë për gjithë europianët, cilët mund të kenë lidhje me Shqipërinë, apo që mund të punojnë në Shqipëri, apo që mund të punësohen në Shqipëri, apo që mund të jenë pjesë e skuadrave në Shqipëri, apo që mund të kryejnë aktivitetet e tyre në Shqipëri, dhe prandaj duhet veprojmë kështu. Kemi harxuar gati 3 muaj në pritje të miratimit të draftit ton nga Komisioni Evropian dhe së fundmi bashkë me ministrin Adea Pirdeni të Ministër e Mapa, kemi konkluduar draftin e rishikuar për ligjin e donacioneve dhe sponsorizimit, i cili është edhe më i gjerë se sa sporti, po ku kapitulli për sportin, artet dhe kulturën është shumë i veçantë dhe është shumë dinamik, edhe në rast se ne do ta kishim miratuar pak më parë, me thënë të drejtën, neve pa bërë pastaj sinkronizimin me paketën fiskale nga Ministria e Financave në shtator-tetor, pra me draftin e paketës dhe me rregullat e reja që do ketë paketa e re fiskale, nuk do ta zbatonin dot, kështu që ne po bëhemi gati që ta kemi këtë ligj aktiv dhe gati të miratuar në përfundim, themi, të vitit, pra në vjesht ose në përfundim të vitit, në mënyrë që ta aplikojmë për vitin e ardhshëm, ku në parim kryesor që ta mbaj mend është mundësia për të pasur një njohje direkte të deri 30% të tatim fitimit për çdo sponsorizim i cili bëhet në fusha prioritare me interes të sportit, artit dhe kulturës, të cilat pastaj do duhet që bizneset që e bëjnë këtë aktivitet, kuptohet bazuar në një kontratë, bazuar në disa kriterë, bazuar në një procedurë të caktuar, ta zbresin direkt nga pagesa e tyre tatim fitimit e vitit pasardhës. Dhe kjo gjë do bëj që të kemi me siguri një boom në financime, dhe do duhet që dhe shoqatat dhe sportive, edhe shoqatat e ndryshme artistike, kulturore e tjera, organizatat e ndryshme që lidhen me këto sektor,
të përgatiten për të pasur një cilësi më të lartë të projekteve, cilësi më të lartë të marrëdhënieve tyre me donatorët dhe me sponsorizuesit dhe me si më thënë subjektet private të cilat do duhet të njihen me këto projekte dhe me këto ide, angazhime, gara, evente, aktivitete në këto fusha, në mënyrë që të kemi një vit 2027 që do jetë për nga pikpamja e sponsorizimeve për këto sektor me siguri historik për vendin tonë. Kështu që kjo gjë sa i takon ligjit sponsorizimit, për ligjin Art na Tenderet folim që dhe atë e kemi në proces, ai do të garantojë një përqindje nga kursimi vjetor i shtetit nga procedurat e të gjithë prokurimeve publike të qeverisjes qendrore, diferenca mes fondit limit dhe fondit që kontraktohet, pra në qoftë se mund ta quajmë kursim këtë diferencë që është goxha e madhe, në mënyrë që një përqindje e kësaj diferencë të shkojë direkt, t'i alokohet direkt një fondit veçantë për artin, për veprat e artit, për veprat në institucione, për veprat në hapësirën publike dhe për veprat në fondet e institucioneve kulturore dhe artistike shqiptare. Deri tani jemi në këtë pikë dhe është duke ecur në këtë formë. Mund të na pyesin dhe po keni diçka tjetër. Okej, faleminderit shumë. Do ndajmë informacionet, ju lutem stafi jon, mirë, ja u çoni të gjithëve dhe